Presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj të hënën do të marrin pjesë në samitin e Berlinit, në mesin e përfaqësuesve të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Analisti politik Ramush Tahiri pret që në samitin e Berlinit të vendoset data e vazhdimit të dialogut Kosovë-Serbi. Propozimi mund të jetë vetëm që të vazhdohet dialogu dhe që të ketë një datë për dialog, por jo për marrëveshje, sepse marrëveshjen e bajnë vendet, në këtë rast Kosova dhe Serbia. Por duhet dalu ajo që është dialog teknik në nivel qeveris dhe ajo që është dialog politik që s'ka fillu ende e që është nivel presidentve. Edhe profesori i mardhënjive ndërkumtare Afrim Hoti vlerëson se samiti i Berlini do t'i jap shtytje zhblokimit të procesit të dialogut. Kur jemi pra tek çështja e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, mendoj se samiti do të jetë një shtytje, do të jetë një energji e re për ta zhbllokuar procesin tashmë të bllokuar nga nëntori i vitit kaluar, por se jo për të dhënë zgjidhje kësaj problematike, por për të caktuar konditat dhe konturat mbi të cilat duhet të ecet matutja. Dy njohësit e rrethanave politike, Tahiri e Hoti, thonë se në Berlin nuk pritet të propozohet një marrëveshje finale midis Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre, në samitin e Berlinit do të qartësohet rruga e Kosovës dhe Serbisë. Nuk do të apet çështja kufive, sepse ajo është një pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse. Kufiri mund të jetë i hapur, mund të jetë kufi i ri, mund të jetë kufi i ekzistues, por ajo është një segment, nuk është segmenti kryesor nga marrëveshja që do të nënshkruhet në nivel të presidentëve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. O shkret që këto polemika dalin në opinion, ndonjëherë jo në nivelin profesional, ndonjëherë edhe jo në nivelin politik, por çështja kufive do të jetë kufi të hapur evropian. Kur flas për vijat ku, se flas për dhënien rrugë të skenareve të ndryshëm, të cilat tashmë janë ose janë paraqitur deri më tani në tryezën e bisedimeve. Skenare të cilat në momente të caktuara kanë bartur me vete rrezikshmëri deri në masën e destabilizimit të gjithë rajonit. Mendoj që këtyre skenareve do t'u jepet rrugë ose eventualisht do t'u vëhet blokada, në mënyrë që të qartësohet pra rruga se si të ecet matutje. Presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj janë deklaruar se kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit e Francës Emmanuel Macron do t'i kërkojnë heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës.